Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në këtë hapësirë informative. Do ta nisim me situatën e shkaktuar nga moti i keq që ka mbërthyer vendin dhe ka bllokuar rrugën e Arbrit, duke detyruar qytetarët që t'i kthehen aksit të vjetër. Për më shumë informacion, do të kemi komunikim me kolegun Enver Doçi sërish për të mësuar në lidhje me situatën e krijuar në rrugën e Arbrit, tashmë edhe si pasojë e vështirësive, si pasojë rreshjeve të dëborës dhe për gjendjen në gjithë qarkun e Dibrës. Enver, përshëndetje. Përshëndetje, sikur e përmendët dhe ju më sipër, rruga e Arbrit është totalisht e bllokuar, është bllokuar bypassi i Murrizit, që prej orëve të para të mjesit ka patur probleme, her pas here u bllokote, pavarësisht se bërpastruesit janë në terren, po është e pamundur dhe kina informacion se shumë makina kanë përfunduar në kanal në bypassin e Murrizit. Bërpastruesit janë në terren, a kena theksuar edhe në lidhje të tjera, bypassi i Murrizit është një segment i ngusht i rrugës e Arbrit, se është bërë provizorisht dhe është e pa mundur se lopata e bërpastruses është me gjërë se rrugë e Arbrit, pasi një krah i rrugës e Arbrit është bllokuar nga makinat që kanë dalë nga rruga. Po kështu në shkallë, në fshatin shkallë të Xhibrit, tani ka masiv dheu dhe mund të zhavër dhe balda si ka pushtuar të gjithë segmentin në rreth 50 metra të rrugës e Arbrit ka përfunduar në asfalt. Është janë fadromat dhe makinat e firmës po punojnë vazhdimisht 24 orë në stop, po është e pa mundur pasi shpati malit ka përfunduar në rrugën e Arbrit. Përsa i përket të gjithë situatës në qarkun e Dibrës, tani situata është problematike në të gjithë qarkun e Dibrës, e zonat e thella, si janë Jësia Lur, Kalaja Dodës, Trebishti, Ostreni dhe shumë fshatra dhe zona e Martaneshit për momentin janë të pakalueshme rrugët rurale. Ndërsa Peshkopi, Kuks, Lvizet me zëngjir, Peshkopi, Klos, po me zëngjir, Lvizet, dhe gjitha akset e tjera lvizet e mesenjir. Drejtuesit e mjetëve, policia e shtetit është në terren për të informuar me situatën e rreshtjeve të dëborës dhe u bën apel të drejtuesve të mjetëve që të morin rrugën e vjetër Peshkopi, Burrel, Tiran. Anasjeltas, Tiran, Burrel, Peshkopi, se situata në rrugën e Arbrit është shumë një situatë problematike si kura theksuam. Përsa i përket energjisë elektrike, në kina informacion se në shumë zonat të thella të qarkut Dibrës mungon energjia elektrike, pasi telat janë këputur nga rreshtjet e dëborës dhe janë shembur shtyllat që janë komplet të amortizuar. Nuk raportohen për të smurë për momentin në zonat e thella. Shtapi emergjencave pranë prefekturës së Dibrës është mbledhur dhe janë po punohet për të muar në funksionet të gjithë mjetet që kanë firmat dhe bashkit. Po kështu në të gjithë qarkun e Dibrës, tani në këtë moment që përflasim, rreshtjet e dëborës vazhdojnë dhe rreshtjet të dendura dhe situata nga momenti për moment vjen të përketsohet. Enver, të falenderoj për raportimin lidhe me situatën më të fundit në gjithë qarkun e Dibrës dhe në veçantinë në rrugën e Arbrit. Faleminderit dhe juve,